Përshëndetje Shokosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot jera të lujt Daylight. Përkthimi është drita e vdekur. Një loj horror, Shuki me loja horror. Njetën teme, unë e vetëm Savi në kom lujt horror. Ai Resident Evil Left 4 Dead nuk gjejen si horror, apo vazhdojmë të ashtë takëshyri. Qështë tu dialogi këti averit nalët, unë hi aty posht kina kësy pi alo balonës që është ta shok horror game, une ma i modin vend Shuki hadhe shok ma gjall pak ma gjall, like, share, comment, subscribe blum. Ok, këj averi po këtë të posht. Ok, thët qyteti bukur po shijet me fillim pak. Ok, shok që shpëdo këtë GTA-ja me vazhdu. Po du të me vazhdu se e ku më premtu juve krejtve shdo dit në ora 18:00 GTA 5-shi. Opa, okay. Ja nisi gameplay. Qështut që, qështut doraja me mushtri. Si debilu në qështut urzova. Opa, kush jën këta vera. Paski. Of, qëfar. Shkat pona ve shoki, shkam am shove. Kush jën tash këta? Fall back, largoni. Shka bo? Shkoj leshme, zombi. Shka pat maj. Kure thash po vjen më mni mu. Move. Ta vera ala po për lan atje. E uli qatë muzikën atje në loj se copyright e dini edhe vetë. A pështo e ato. Për fillim shumë interesant më to këtë. Janë gjitja ati averit. E mu pështo e unë tash për këqyri. Po shko ma animoj. Ta shojmë që ka me ndoll. Po im shelë në sytë këja veç. Pas ka hongër zombi këto. Ta shë këj. Që e ra muni. Të shka ka me ndollë të akshyri. Më shkujte në aty në komend dhe lue die light. Ladi është në pytje. Space, press space to continue. Hade. Për fillim muj me thonë. Po një të zoni fëmis. Opa. V-A-V-V-S-A-D. Edhe mi disi tha. Ta këqyrim. Njoma qëfar qëjt e options games. Edhe pak të ta ullim. Qështut. Controls mir. Videos. Haj. On.
Tja, fillojmë tani shokt. Se zviti është për une e kom këtu në mouse e uli. Ku jam tash une preke e f to open door. Fëmija plot. Ku shoki shoki. Diçka e ardhë para, aha. Head to room 190. The boss will brief you. What do you mean 31? Ki numrin e dhomës 190. Pse lexova? Ta shok, shka do të me bo këtu. 31, that's your number. Excuse me? Aaaa, tje ku është. You're the 31st infected. Zona më bo skip me po dhe ju ma fell lojen, ma bukur. Ma të spjegushëm. A take go to boss in room 190. Me space shumë bukur, që vend të da flutra. Po ftofën bor të ram prezident këtu. A i po thot mu ftof. Ik me shduku. Ashtë ka ky kati kënena, a du të me dalja njena. E... Zaferi! Me skip Zaferin. Që tu du të me hi. Që tu du të me po. Do projekte, do plane jën. Që po shihet. Televizori Full HD Ultra Rampage. Edhe Tomi Gjeri të lujt. Ja, Kosova Gaming TV këtu. F open. E qelem drejtarën. Këtë dera për më donë në balkon. Po dalim në balkon. Po e prekim këto. Bac bac. E lupi bosin. E të bak të arrit i zonin se. Oke. Unë atje në loje ulli zonin. Unë i zonin jam ma poster ma mirë. Ta është edhe mikrofonat kur nga vinë treja, tri. Që ku pullet? A mërzu? A mërzu? Me a bo kështu të bu. Me shty kështu të bu. Kjo është radio, tha. Pra kontakti tha më radio dhe dishtë tha pa. Maj. E lype maj. Komitenin ku e ka qështot. Qështot me asi tastature as këta lojtar. Do të smatë mirë navi e kjo ekipa tjetër CSGOs. Si kanë. Që ma usin shë e ka Razer. Razer Street Series Logiteke. Si zoti ko dishka ekstra, ha? Ma i cën e ko para kshekullit 12. iPhone-i. iPhone-i se ko. Tha unë si jo më boss. Ma aton men. Okej. Dalim të këqyrim balkonin. Shkame po balkon. Qyteti shumë bukur po do këtë shok. Të këcej. Tak. Wow. Të vaj kështë gjam. Atje. Qyre kënena, këqyre kënena. Trafo këtu, trafune. Radioni për umor me tjetër kërën vesh. Në këto e kryva. Të është këtu mos du të nëjsen me bo. Këtu jo. Mës du të nëjsen me marë, jo, jo. I'm not lazy, you little shit. Okej. Mës du të me jupë nëllë të sënë jupi. Du të qysh më shijet poshtë më shdryp. Qesh du të... Me shift e kina... Sprintin e vogël. Që tu skoka, edhe një katë ma poshtë. Shumë bukur grafika po to këtë, njera këtu me një banes. Qek një nga kem.
Që kjo teras për qelet. Check the lost survivor. Check në në mësor në esan. Nëllët kjo kuka. Tu kesh Qiklina të më konë, qe e koshtë Në katin e nëllë ke Konë e sen këtu për me drop Aha Shra kjo këtu të thamë ka që Rahimi Qi Rahim, qaj qita Beep Haha Jam e zero për mua. Okej. Hinëm lift. Se dina shka kam ndoll. Jesus. Si me vdek nëj kush këtu për thëtë. Së po delë nëj sen. Ljargohu ma mirë me vakt. Trotë dhe dy shokë më nëjdo radit. E tha t'ishtin iPhone 6 plus 7 plus e si puna cikron As vet s'pendim modeli I lost my radio for a while Don't worry, my cover's intact No contact with the tower's leader yet Unable to confirm identity I'm taking steps to blend in Acknowledged Dritora t'u paska këthuj There's one more thing I got bitten Fon 6 plus 7 plus esi Se s'pëti modelin Opa E mura një farë sakice këtu Njo sakice ho kjo Njo edhe këto e kini në shpija në zitë unë e ju garantoj Mara përse kejtë du Nësër në e kush këtu Uff E myta Katole për qilim dire Oho Opa Ojo e mirë të po, po jo mi lëndum Po e ta tishka blavet me lëngu Kadale Tashunet një maj I'm down here on 13 Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie Oh shit 31? You went after Mark? Okay Safe down there? Yeah, well, it's safe enough now Okay, don't move I'm sending Lena downstairs Don't move, sir Hey, hold still Lena will be here any minute Gauze You've got to find some gauze And alcohol Combine them Gauze, pack alcohol Zara varë në masi Please hurry I try to stay calm, okay? I'll be right back I'm back Ta shdu të me gjithë Gauze Fine dhe gaze Rëllë sa mirë me që kina këtu Ta shune si ekspert Locked Ta shë që kjo loja që shpëshjet ko shumë asi side Questa Si për Shambull Që të të Gazër unë e mja gjithë këti, a verit Minimu Merë ma shaki krejt Sko Do do ma e në mshelë të së qelën hiq Tash është Pytja e përgjegjat i kërë loja Gaza
është të na në shpi, ajo shpesh rinë banjo. Se babi jam ku ruhet, gjithë prejhet. Jo, gjithë po. Qek është? Që kjo më duhet? A, alkoholi në rinë, në alkohol s'ki na qaqum shpi, po në rinë më frisë. Na herë. Alkoholi nuk rinë vrizo, haver. Qek është? Shka elektronik gjitha. Me dikin e kum gjith. Shme alkohol s'kina. Se mshel. Po ti ku me qëtë alkoholi. Shojmë këtu mos ka. Qek është? Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot. E gjeta. Shkoj që ati shokit të ashtë një majku. Okay. Ku je vlaqko? Mosu i qik i dek. A, i, pres i. Prit. Ta gjetin tastaturish që i ja. Alkohol on gaza qysh me hë fë se di qysh marot tash këto fë e tërhire tro edhe këto tro qysh me bo kreat e medik a qe Okej. Okay. Mare vlaçko, ishalla të bëhet më mirë shemë të na, unë tut më pastru sa bukur shok. Okej, okay, erdh kjo femna. A ke kjo në fillim që nga shpëtu se dina? Për fillim s'ko kur gjatë që të trishtu shumë një në fillim që më drejli edhe një e myta. Në është dhe kjo loja shkon që është du t'ka dalë ka dalë. Të Rahimi do të më shku. E, ku je? Që është më shku të Rahimi? Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you. Yeah, I just want to help out and repay you guys for what you did for me. Well, good. Come find me and we'll talk about how you can do that. Aha. Qesh, me lift apet kina më këtu të Rahimi. Kadale, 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 kadale. Unë gjitëm nërë. Where is the Rahim? Hello, my friend, where are you? Po që farë qëllë një tërë? E se në këtu me marë për mund s'ka. Që kështë Rahimi? Okej. Well, oh, Leoçik, çka të bëj mir? Po ti çe? Po stoj tankon po foli mikrofon çpras ti. Tashë ku prek ofin. Tan dëgjuesa të Majlit, faleminderit Majlit që na ke dhënë këtë dëgjuesë. Pak mi me po përdorim. Don't worry, I'm so happy. You're Jade, right? I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life. Çet lloj çpushet muslimane pas kam bo. Great. Keep my dipshit brother from killing. Amrat musliman çe çur. Këta amra Rahimi Ademi. Take to the Rahim. So, is that enough? Yeah, shesh. Do I get to talk to Brecken now? First, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. Sedina sa u bo save ajo. Gati 20 minuta. Ka kalu. Na shta mos o shumë për ju e shok. Me shku te rumi tjetër.
Ok, poi c'ho... C'è nei bandiera, c'è. Aha. Con il mouse shifting. Ma fuck name. Al shot che rumi. C'è costa. Ah. Inventory. Ci sto turno per doc, no? C'è to drop. Mas ta se ko vali në caktun. Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken? Hello. A kafe për pisha. Zombi të nga hëllëvëtojnë ti kafe për pisha. Qëvar njeri, kja qej. Se ti shoka ti e sa o mush, ku u mush, te ku mush. Po është koka? Ku është talema, po është okera ima? Ta është po thot në altë. Aaaa, i dhe Rahimi. Edhe një katë më nëllë. U lodhë. Hajtë edhe një katë më nëllë. Hello. Që qëtu mirë. Që dhëm. Qëllët kjo dera. Shka me po grafika beautiful. Klus. Ra shpia. Ra, copa. Qëpa dhe të space jump. Hold. Okej. Me për këtë pullën mi disë pa uzit. Kapësh. Aha. Që tu pak du truni me lapo nu. Na që që pëngojna. Ni gabim e vogël, shkum atje. Ni gabim tjetër shkum kënena. 23 minuta shoku bo. Maso shumë që tu me ndërpret ikun. Ha? Ton të vërri po thot. Që e kosht për Rahimi? Hej, Rahim! Okej. Këtë? Gjëm? A e tok bukësve? A e normal pëtë? Shkoj e valla të poshtë. Sko ka normal kjo, e pat edhe vetë. Okej, po dhe që kjo është tëra normal me kësy. Qëfar normali me ikat je? Qështu që këtu e ndërprej shok. Ta shojmë edhe pak. Shka po dhe të kjo averi. Which situation? Follow the Rahim drops. Kënjena ko ka kjo. Ako në i save me bo? Spas ka save me bo. Ta shojmë kënena unë s'ka nesen. Një kje tha pika të Rahimit. Ah.
qysh edhe njerë stressed. Space and emotion. E kapa me të parën. O Rahim, ajtë të avajmë safe. Try again. A kompon save. Aha. Shok që to e ndërprejmë. Se ka skot shumë gati 26 minuta. Faleminderit që na keni kshur, mos harroni me bëll like, share, comment, subscribe. Shemi në video në arshëm. Ta gjejmë këtu ta shpullën. Tink e fleqi që ku është. Shemi në video në arshëm. Mos harroni me bëll like, share, comment, subscribe. E keni.